Seriali Mekaniku mundësohet nga Autoservisi Luani, i cili bën servisimin, saldimin, diagnoza kompjuterike, që ku e keni edhe numrin, gjendemi në këtu në Fushë Kosovë, përballë kishës. O shef ta pruna gumën. Më ta hong dres që kryt, po t'ja pa më shë burë të bo njerit reklamën të ja bo. Po një shef tani ja lepice ka pru mishteria. Ve zotit vrasi. Që ku ma ngarkaj edhe mi po durt në zonë. Pra, edhe një here, serialin e mundësën autoservisi Luani në Fushë Kosovë përballë kishës si të përballë me bresje, në tonë stadioni, punëtoria që kënena. Mirë se vini edhe mirë se e shikoni serialin Mekaniku. O, shef! Hajde, kam tranu more me sa ba, shef? O, s'jam tranu, bre. Po, ça je tu bo, shef, këtu? Qyr be ça je tu bo? A pe pren këtë pemën, a? Pe prej qërshin, t'ja jetë kam she. A, mu do kësi pemë, shef, që? Po qërshia pemë është, o Gafur. A, po, a? E pse pe pret, shef? S'po kam qare, pe prej se Shtek si përjetoj në trauma si të vjetit s'kam. Pse shef, ça bëjke kjo trauma? Nuk ka bo kjo trauma. Po kush? Po nona u kanë hypë, mi më rritë qërshia u roshë të në kuët s'ka ka me në lëme pa të bo. Ku, s'pe shon nona, ku? Po s'është që tash, po vjetë kur ka pas qërshia. Vjetë kishte tash u hypë ti pe pren. O lëp, vjetë kur ka pas qërshia, u kanë hypë nona mi më rritë da. Aha. Edhe pi në altë ju rotë që të e ka thy komen. Of, of, E s'po du si vjetë me përjetu të njëjtë sen, se e di që ajo maraklin qërshia hyp apet. Ah. Pe prej krejt edhe s'hyp ma nona. A, mirë, shumë Plus qef. më pa të mbo thi do thmi, të bija, non stop që to la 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 to nuk rama që ty bën kanë nuk. A, mirë, shumë, a vrajti shumë komën, shef, nona. Ja, e ka thy marën kohës ka këto që... Ku, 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 shef, ja gjina, shumë. Po më dhimi. Ruje më e burë, po ku për ras kryt bashkë që të jam të prej, o, kali. A po, shef, ani se që shkova se që erë dikush, o shef. E, që, që, po, hajde me lekton, hajde punojmë. Po merë me myshteri atje, veç të prej stoj pa vi. Ha! Ha! Se ty ben tje hyp, ma Më hini mari ma unë. Inshallah se më shet nona se pasha zotin më gjumë në se penalti. Kur të më shet. Po qa je tu bo t'plasën sy të djoli jem? Pe prej! Ty ben tje hyp, më. Po di mëre qa mi kona mua të qërshia. E di që ti kona po s'ka me ti kajt. Mo, shkoj ti blej një gaj behan. E me hyp ti mo këtu ju. Ka shtype, je hyp mo. O, shef, hajda, u ktheva. Ku ke marrë me shtu ti? Që ti kerrit e shef. Cilit kerr? Që tina. Po kush tha more m'ja hjek këtë këtu? Po t'ja tha me ndreq. Çile, çile huben, çile, dil, dil çile te dera atje çilet. Po. Kom, ko. E, shef? Po që ke bo more ko more birë në unë që ja këthen më këtu në vend ashtë. Po hajde shef mos u bo marak. Qysh me mos u bo marak, po qysh me ja kthy në vend gjithë të sene ja ke hjek bre. Po një shef se edhe mos mundshëm ja kthy gypekin e kishtë madh i shtin gypek. I nxen gypeki krejt këtë. Që tu me ja shtin gypek atja? Po në gypek i shtim. Ti i ke hjek për këtu dhe me shtin gypek? Po shef, po këtu të prun që të. Gëtë më e gjoja vene më, gëtë më, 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 më s'djene me ti gjithë në tokë, haletat me që që ke bo? Ja e provova, po s'po nxen ma shumë, shef. A një kapim shefit i këtë gjujnë gypek më s'ti gjohë që të? A ti shtin gypek, pra. Shtini? Që që ta një nxen ashta, shef. Ku t'ja rros, të shku, që me kry, me kejt. Këto vesh te e për jënë, shef. Që ti për masë t'ja hajt? Në gypek, vish ti. Ku, ku, sa senet ja kanë zirë, ej. Unë për tri javë, që të s'kësha mujtë miq më në Ku po njeri smut është. Shef, hala këta në kishe. Qa ko? Hala e kishe këta në mu, mu luhat. Edhe atëherë kërë e kom postë ku kom për mu zëvot ti. Për shka kjo, shef? Po kur të kime i nër kerr me nres ndaj sen. A, po, e mësova, shef. Hiqe more, hiqe more këtu e që po vje për i gjonë, hiqe! Që me një herë, shef. Ku? U, smujti e hajt. Që shef, s'ko mu. U hargjun. Thësha që i nxen ke në gypek të. Qa mi thonë ta shtina une? Vesh i thu të ka bo që ka shporë dhe kur gjë si thu. Ka po dhez kë kë. Nuk e di jo shefën ku e di e dhez as dhez. Gjithja bandazhin kësaj gume tani. A u boshe. Tek qyrja për dhez. A u mirë. Qëllë më gypekun! Oj, po dalëm! Gypekun pshëllë ma! A? Pshëllë gypekun! U boshe. Veç pak. Nuk e pas ka ku më në shef. Le më atë bicikël pshëllë ma gypekun! O mirë. Mirë! A po bën shef mirë? Pshëllë që derë! A u Krejt mirë. dritat ja pas ka dhez, krejt si pishe vitit tri kë ka bo. A, se di ju në shef. Ik t'ja los atje të thëmë se këna prik, hec. Të rrej. Po Ik, bjen ik, kanal. ik, ik. Çka bune ka kesat të vanova, din që kena pas me tanë në shopping, 100 herë të kom thonë, gjithë po vanu, si po del me shokë, s'din mu këthi të shpia. Edhe, çka u bo tash? Qysh ka u bo, a din që kena pas me dalë, më la pa tanë në shopping, 100 herë të kom thonë, mos e vano, mos e vano, ti si dish, s'din mu këthi mo. Nuk di qysh m'ja bo me ty, nuk shkon më këto. Mshele more gojën. A nite, ku na petu mshele gojën? A di ku na jetë të thonë, a di që më ki murë? O ej, mshele gojën edhe u kry mo. Unë e qështu po tham, nuk dal më hiç, n'desh me dal, n'del, më del, më del, u kry, a? U kry. O, shef! Se je tu bo ka për? Që je tu punu, shef? Qysh po punon, që je tu bo me këto dona? A, jo, veç kesh tu bo muhabet, burri me grujën. Cili e burri, cili e gruja, la ile? Që kjo gruja, shef, që kjo burri. E qa po thëjnë? Kjo gruja është tu i thonë këtina, pse u vanu kishin pas me dalë në shopping, kjo tha veç pak se që tash kthena, e tani kjo qështu fol këta në kohën, kjo tha në rregull nuk dalëm hiç. Të kisha pas si trunin tam, veç t'ja tri ditë me pushu, me u knaq. Ja, s'ma... Mos me menu për sen, hiç, rraf. Dyz! Nuk të ban ty, shef. A po ma jep ho trunin të nja tri ditë veç, po pushaj. Po nuk të ban o shef. Nuk Se tjetër numër e ki ti Unë kam numër tjetër, ti e ki tjetër. Ku po i shkreti? Se tha po bëj llaf. Me këta burrë e gru. Po, shef. Gafur? Po, shef. Allah ile be që se po mënojna me të vetë. Mm. Qysh të doket Evropa, Allah ile? Po e mirë be shef, mirë, në Evropë, pasi në Evropë, krejt jeta të nga atje, vinë tramvaj, treni, aeroplan, janë e krejt jeta të nga atje, s'kishe vakt shef as me hangër bukë. Shumë nga ngarkesa ma. Shumë e ngarkume Evropa, me qene, me maca, atje pjo doke interesant me jetu me qene, me maca. Thash, na kur kena jetu ashtu lopë në kat pare, njerëzit në kat dytë para 200 vjetë, ato i kena kalua, shef. Ma, ato i kena kry në atë, Po, shef. me rrnu me gjo. Po. E Allah ile në so vena ki atje, ku punejsha, qa punejsha. Po, kum punu në shumë vena, o shefëne. Një herë, ku ke në McDonald's, kum punu një 4 dit, as di sa. 4 dit McDonald's ke punu? Pa ja do hiq, shef. E, pret të Gafur, Që aty në kuzhinë, pak këni majsha mi bo gati, atë farë mishna, sallatat, atë senet, sosat. Tani pe atyt? Pe aty tani të më thirri një, një tezak i Magurës, a pe din këto që i kom pas këto? Po, po, këta tezakat e Magurës. Po më thirri me shku në Zvicër me punu. E qa punove në Zvicër? Edhe në Zvicër që aty si njëjtë tha... Burger King. aty. Burger King, po, she, Burger King, edhe aty që ashtu si njëjtë, diqysh punojsha, edhe mirë aty, edhe aty kom punu një tri dit, po. Tri? Tri dit, veç kur telefoni, tërr, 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 një Edhe? telefoni, u më thirri një, një nip tjetër. Edhe ai me punu. Ku me punu ai? Ai tha në mal, tha ki me punu veç me pret dru, tha. Me sharri dru kështu? Po, me sharri dru, vrrr, vrrr, Sa mirë. vrrr, vrrr. Shkum na një katër veti na konë në ekip, prejtëm gjithë ditën, kur u kthym, shef, mirë njoni 20 metra, njoni 22, njoni 23, qështu. E ti? Unë e veç 2 metra, shef. Pse të 2 metra, ata kanë 22-3 metra, be? Po, shef, se kum dit që du të me dhezat motorin, ish aj me benzin, unë e veç kështu, që shkum prej kështu gjithë ditën. Po, shef, e punë e ronë, aty e lash. E ronë, vallaj, në malë është e ronë, bile mos me, rre, mos me të dhezë shorra, shumë e ronë është. Tani të më thirri apet një tezak tjetër, shef. A e Ku? dini kajt është aj? Kajt, I Leletiqit. ku e kë Leletiqit erve? Qa të be kapër me magure be shef. U më thirri në Francë me punu, tha, liftat mi fshi. Liftat? Po, ata liftat e banesave që i ecin mi fshi edhe mi avly ata zinxhirët, mos me kris. Si gjitha sajlët a burë? Sajlët, a qa janë që ato, krejt qa janë zinxhire, Sa sajlët. punove aty? Aty kom punu shef një 16 ditë, po. E tani pse le? Po unë qitja i shefi pi punës, di unë e bëll mirë, punojsha, e fshisha, çdo kat liftin e fshisha me gjëkere, e lysha të Qysh me liftin çdo kat, se e të thonë Gafur? Po dhe shefe me sa gjokerin, kofën aty, katin e pare krysha, dytin e tretin e ajo banesa. Liftin e ke lanë çdo kat? Po shef. Po një lift të thash, është aty, ë, tull. Ja, Qaj dy lift janë shkon, ha? Dy lifta janë konën. E qashtu i fshisha në çdo kat. Mo trollan, dy lifta po. Po? Po nuk ka pos lift çdo çdo kat. Që ky lifti që ai katit parë, deri në 10 shkon atë 20, a edhe kthehet e poshtë. Ti u du veç ti lift me fshi, jo në çdo kat me fshi liftin e njëjtë. A po, për që ata më pas ka qitë për Po për që ata dhe të pas ka qitë për pune. Ja, shef, unë u nalë këtë çdo kat ajo, në tak dera, edhe thësha kush po ma fshin atje gjysë për pjetë, valla. Po po se ti përpikt, ja krejt ja hec. Ajo më ka thonë në çdo kat me fshi edhe liftin edhe ato në... Kum fshi shef se pas na ditë. Në una si shesh aja, a boni ma mirë. Mirë tash hala s'jum shkua shef, tash na kësham duhet me shku, mirë këna folën. Qysh be si shku hala se e të bo? A, shkoj, shkoj tash, shkoj mirë, mirë, mirë. Ka thonë mirë shef. A folshe në telefon e me nënën? Po, folsha. Qa Mirë, mirë, të ke A u mirë. mërzit, ke shkreta. Po që ata vendosa shef edhe u mërzit që edhe vendosa me kontribu në vend tem këtë. Kontribut madh bën ti këtë. Po jo, unë erdha me ble biznisin shef, po ti s'ma shite. Jo s'ta mrrini për pak vallaj. Po se, unë Për të isha- 300.000 euro s'ta kam mrri. Po unë kisha ble, tani kishe punu ti apet këtë, po apet bashkë jem shef. Bashkë dhe jena apet. Po. S'di të kry shpin katën pare s'ki. Jo, be s'ka gajle, veç që ato 700 euro mi jep edhe në Fund rregull. mujit. Po. Po dhe jo lloj me së mjeti. Po jo, shef. Pa pare, punon veç me t'i dhonën e 700 Po, euro. pa po? pare, pa rrugë, pa kurgjo, veç mi jep ka 700 euro në fund mujit edhe në rregull jem. Qa ki të bo që atë? Që tu do alete të i drejtu, shef. Ka për edhe që ato gjoja verën edhe lidhë më me atë farë gypin e vetë, se kom ja zdrillë, s'tash njëjtë. Qëto në? Gumat. A bon qështu, shef ke? A qysh? Hajtë fry këto, apo më në shpia sill? Fry, fry, Ja, fry, s'po sill ka, shef. fry mëre! Ha, Ja, Se s'po s'po sillet? Nuk e di. Që në shem kjo. Si Nuk do të veç femi, mi fry, do të me bo pak... si femi flokëve. Ja, s'po bon. S'ki takot ti. Po i fryn ti, shef. Jo s'pi fry, as njetë se kam. E, E në gjithë kompresorën e i fry. ku o kompresori? Që që t'je... Hajde, po. Ha. Ah, fort e pas ka shtërgu, bre. Gafur! Gafur! Po, shef! Po ja bre? A, be shef, gjithë po më pengon. Qa u bo tash? Qa të pengova, pse qa ke të bo? Se kesh të këshyrë që tu. Qa po këshyrë bre? Kush o ky falupe? Të jo, shef. Pse? Pasqyra! Pas, kishe telefoni më në kiti hongë dres që sytë. Jo, pasqyre kesh... Kishe më në pasqyrë më e, e që më e le pasqyrën, shka bëmi ato donat. A pe din ato? Kesh të këshyrë, shef. A ju më bo pa nën qetha, ja. A din ato donat njëna që i thejshe ti është gru të fuën njëna burri. Po. A, që e qelshe. Po. Që ato si burri bimi. Ajo që i fol ma pak. A Qa, po. ha, qaja që fol, ma pak bimi se s'po mi me zdrejt në njësë U bo, shef, me njëhera. Jo, me 13, në- po me një herë, po më vynë, po shka bere. Jo, të varof, taj zët, të varof. Po, vrove, gafur! Unë që shtu gjithë drytë, shef. Qysh, më e për shkurt, ja s'po ki, ja s'po të ma toka, veç kanal me hija. Ku, ku po kësh? Qutin nalë, ama durën. Une veç një herë me rotë si të kërshish apo ky, si lastik, o vlo, shes po t'ja le. Ku? Beri më Ramadonat? A mi pru, shefa? Jo bënë një pauzë njëherë. I gjeta, shef, që? E, more shef, që sa i shpejt jam. Po, zoti ja u vrove. Po jo, more shef, unë jam mësu gjithë qështu bilëm atje një herë në Gjermani, kom ra pi dytë, pi dëmdhetit kat pi skele, të ra, kështu, iu, pak para, shef, më ka dalë gjumi. Ondër isha kon, shef. A i gore e ka ba me mua sa? Po jo, more shef, për një me e kom pa ondrën, kur jam kon në diasporë që të... Ra pi skele, ti ati. Po, pi dëmdhetit kat, Të dasht me, me ramë Pas ke pështu për pak. Po, shef. E, lume ti përmend tua. Le ma mos marrë si të bateri, mos e vërzit mërë baterin. Kjo shef, këtu me mdushta. Po, edhe kjo është për natën, ose kur je në terr dikun. Ani u bo, shef. Ku ka mirë m'ja gjitë biciklën, shef, kur po shkoj në shpi. Mos ma qit më në sy. U bo, shef. A e ki gati, o shef? Veç edhe qëto bre ka me hekë që. A po shef? Mira bre, po shë, po shë, po. Po s'po kam qa shë. Mos e go, shef, ka dalë dalë. Edhe jetu ma një mund të vërt. Nuk kam qef ka dy vetë, mi shti durt atë, më përzi. Po s'ka punë këtu për dy vetë, normal. Po, dhe shef. Ti kom lonë kompetencat e plota ti. Po, po, faleminderit, ta di për nërë, si po me lenë kompetencat. Sa e madhe po ka kjo drita, shef? Normal se 200 metra rrezën e veprimit e ka. A me rrezë është, a? Po. Po. Qështu kur vjen e merr, 70 euro i tu u bo. U bo, shef. 70, 70. Po zoti që që dy ditë po mundohna me të vetat, a janë qëto teshat tua të kuferit që të i keshtia? Jo, shef, në kuferin të shpia kam, hala s'e kom qelë, bilëm. E që janë këto tesha këto? Tuat janë, shef, s'e di. O, i kom lonë për mi fshi dur, valla bëhet dalë. Jo, se ato hala s'i kom qelë, shef. Qysh me s'e ke qelë kuferin, a i budallë t'ja? Po, nuk o jemi, o shef, një me mu ka kujtu sot të orë në mëngjes, atë kuferin që kom harru në aeroport. Po? I kom pasë do pare, more shef aty në atë antiestikin, në atë farë çërshafin, a që i thojnë aty? Në astar? Në astar. Sa pare? A i kom pas, një 700 euro i kom pas. Që, 700 euro e ke shti një astak në po, kufer tonën? Atë kujtohet që kom pas m'ja pru nonës, bilëm nona u mërzit atë farë jergonin, u konë shumë i mirë me lula, me shku me këshyra, ta merr menja shef që u të sila i hala në aeroport. Kuferi. Kuferi jo ta? Po, garan që shaj të sillës, ta të ditë shka me marrë dikush sillet që ashtu aj. Ka shkoj mas orarit punës, mos pe gjoj aty, bilëm ja qaj qatë jergon. Paret edhe mos kofshin, s'ko gale, paret shkojnë e vinë, shef. Me rëndësi më ko njeri dhe jergoni aty. Po t'ja di me që dy omra di sa, sa here kanë hjek atë kufer për aty, bre. Po nashta se kanë pasë, u koni vogël, a shef. Ky është shumë i madh. Por zoti mos ma lodh kryt me sa sen është ja blej unë një argan veç më kallzon çfarë lulash ka pas. Ja blejm një argan këtu në unë se ja që rrej e thuj që e ku marr në aeroport jargonin, unë e po ja blej. Jo, sa e shkruj ke made in Germany, shef edhe i ka pas do farë lula interesante. Këto së në gjonë, shef. E tash që po thu me bo? Tash po vazhdoj me punu, shef. Pa një puno, hajt, Mas hiqe. orarit shkoj me këshyrëm. Shkoj me këshyrëm, nashta është ka sillet kuferi jo talon. Shkojmë bashkë. Ani, shef. Ka pe qëto që manina? Qëta të jenë vend? Qëto, hiq ma pistuj. Rrë për rrotëllën, e i përzin këtë haljetë. Kjo ku ka si me CD, o shef? Me fjoka fjoka. Jep zamen ku s'ka. Përshëndetje shikues të nderuar, sot jena dalë me bo një vox pop ku kena me vizitu edhe shumë biznese, shumë qytetare, kena Me ju jep edhe shpërblime. Vazhdojmë. Përshëndetje zotri. Përshëndetje. E kam një propozim për ju. Propozim? Po zotri. Qa po thojnë shef? Po thet, e kam një propozim për juve. Po, Pa propozimi? Thuje një numër prej njëshit deri në 100.000. Pej Numrit një. 100 deri në 100.000. Thuje një numër, zgjedhë një numër. Po thët me zgjidh një numër pej 100 deri në 100.000. Po zgjedha shef. Unë me thonë një numër, do të cilin du. Cilin du? 5. Urime zotri, keni fituar 5 euro. Alla shef lopa që je, fort hajvani, po te a ki mene shef, po qysh thu tash? Qa ki me që të thonë, më tha pej 100 deri në 100.000, e lypa 5-in, qa u Po bota? ti fort hajvani A shef. ko drejt kë me lyp një numër? A bën një? Hajt ti pro, A hajt bën ti. një me thonë. Lype ti një numër. Qyre shef qysh do? 6. Urime zotri, e keni fitu 6 euro. E, mëre shef, një euro ma shumë se ti, do të me dit njeri. Ku, ku më i bëdallo? A, bë, a bën edhe era veç, veç... Ja, vetëm një euro. Shikues të nderuar, këto pare, do më thonë, nuk i fitojnë. Këta kë kanë afak prejnë. Miru pafshim. Be, mëre ka forma. Pa pe di pse i vredun? Jo, shef. Se kjo është apel, që ku pa shkruan, E, O, P, E, L, apel. Pa lexohet apel. Po, shef. A di ti qa do me thonë sheja apelit mas pari? Jo, se di. E mos e dish, hajde ka. Hajde që të kallëzojnë. Jo, bratje, jo. Ha, për para. Shef, ha? Qëre sheja? Të prishet apeli, ti shkon me lyp pjesën, vjen si ka lyp pjesën. Këtë bën se këmën e, Ku shko është te ajo këtë pjesa, tjetri. shef, S'pe shoh. Po shembull pe bëj, jo kolik, qëre. a, shembull. Këtë bën jo se këmën e shko te këtë tjetri knina. As të s'pe shoh. Edhe vjen te kë, kë thët nuk e kam në shko te kë tjetri knej, edhe do me thonë që ku e rrethi këtë, me apel të shkon dita të ditën të sill. Që është që ku e ki rrethin, Të ly pjesë. të ly pjesë. A kuptove forën e apelit? Mësova, shef. Çka thash? Sillësh vër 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 edhe mira. Qa Sillësh vër vër vër. Qa Fort e ke pas ke kuptu. Hajde në rregull është, ec. Mos harroni nëse, se po harroj unë me cek, nëse rastësisht ju pëlqen naj epizode jonë, ja mos harroni me bo kësi. Që që thojmë bre gafor? Kujna? A di që duhet me bo në fund aty poshtë me prek bre? A, abonirën. Jo, bra abonirën, nuk, nuk e kam thonë abonirën, diqysh ndryshe, u konë si, si me sup. Sup gjeli. Qëre sup gjeli? Po çfarë sup është? Ka dhe sup lope. O ladik, ato në fund që duhet me bo në YouTube aty, në kanal. A, sup cëribe. Sup, sup cëribe, shkruan aty, nëse rastësisht ju pëlqen naj budallakia jonë, ja naj epizodi jonë, muni me bo subscribe në fund aty. Subscribe, a? Po, jena unë e Hysi edhe Gafuri kë punëtori jam. Qa? Dy. A, po, na dy jena. Bëni subscribe aty mos harroni, sa ma shumë që të bëni, ma mirë që të poshtë është dikon, që të po më stërpi. Që këne i bjen subscribe, si, si që shtu, që jena tash në në video Po, aty, jo, pak se- është, sa dres je të bo, bre? Jam të Po. vaditë. Subscribe është që pjesën që këne ku se ka vadit nga furri hala, që të, që të terën që është. Që të, e prek një qkluk, pa para është me bo, a ju një me që e keni në Gjermani, se pa arrej me cek, ju, juve ju shkruan aboniren, se ju keni telefona gjermanisht. Janë tjera gjusë, po di vëlloj suedishte, danishte, finlandishte, ato e e dini jo që O, shkruan. shef, hajde, hajna buk. A u boa? Po. Se jemi?